Kurse sot Zoti na fal, kalojnë ditët, ne bojmë më të babzit. Kalojnë ditët, e ne shtojmë më shumë vese se sa shtojmë veprat mira. Kalojnë ditët, dhe themi, si jam i lumtur. A lumturove në njëri ti? Jo, s'ke për qenë kur. Në qovë se lumturon njerëzit e familjes, në qovë se ato i stresonë çdo ditë, në qovë se sa del nga shpia me makini i pa edukat blokon rrugët, zhme çdo kënd që rrinë, përgojon një tjetër, njerëz e i shkojnë vetëm fjalë këqija që ti ke për ato, qovë se zemra jote është e mbush me xhelozi, smirë, urrejtje. Atëherë ç'a pret lumturohesh, i dështuar që në start. Pashat madhin Zot, kush nuk fal nuk do të falet, kush nuk mëshiron nuk do të mëshirohet, kush nuk gëzon tjerët nuk gëzon. Shikoje dhe praktikoje dhe bëje të gëzosh njerëzin. E subhanallahu alazim, nga gëzimi, nga mirësia, nga lehtësia, nga bekimi, nga drita që të vjen nga i Madhi Zot. Në këtë botë, se në botën tjetër shumë fishohen, në botën tjetër sapo japim shpirt, i ke vënë rënë ai herë, nuk e di sa vetëm mund të ketë ndodhur që ke jetuar për një kvar kohë, ke qenë në shkollë për shembull ose ke qenë emigrant. Kenet në një vend 4 vjet. Ke ardhur tani prapë në Shqipëri. Kalojnë 2-3 vjet, 5 vjet, a kam qenë në njërë, thua ti harron gjithçka. Sa ti ikesh nga kjo botë? Kurani ka thonë kur vazhdon shumë cikli andaj thonë kemi qenë në këtë botë një paradite ose një mbazdite. Sa po kalon andaj ka dy gjëra, fillon harron që ke qenë këtu dhe e dyta nuk don të vish më sepse nëse të pret i Madhi Zot me të mira. Kjo botë është shumë e vogël dhe e vakët në krahasim me mirësitë e mëdha që i japi Zoti njerëzve të tij. Kjo të bën, pse e thash dhe desha ta mbyll me këtë. Kjo të bën që të jetosh mirë sa je gjallë e mos i friksohesh një ditë që do të vdesësh. Inshallah Zoti na bën më të mirë se sa fjalët që flasim. Amin ya rabbel alamin.